Në Kramatorsk ndodhet në këto momente kolegu Julian Kasapi bashkë me operatorin Endrit Myftari, zona ku rusët po bombardojnë pallatet e banimit, e ka quajtur më herët kolegu Julian Kasapi, atë se çfarë po ndodh atje dhe çfarë po ndodh Jul në fakt, si është situata, si duket? Atëherë pas raketës së djeshme dhe nisan mbrëmje, një tjetër predh ka shpërthyer sërish vetëm disa bloqe larg zonës ku ndodhi dhe shpërthimi i djeshëm, siç mund ta shihni, ky është krateri i shkaktuar, bëhet fjalë sërish për një blok pallatesh, blok pallate banimi, por që rrezia ka qenë mjaft e fortë sa që ka dëmtuar të gjithë fasadën e të gjithë këtij bloku banimi. Fatmirësisht nuk ka persona të lënduar. Nga ana tjetër bëhet fjalë për një predhe e cila ka qenë më e vogël madhësi se sa raketa Iskander e cila u hodh përgjatë mbrëmjes së djeshme, e cila shkatroi thuajse një pallat të tërë ndërsa la 4 persona, 4 viktima derim tani, 3 ose 4 viktima ende të pakonfirmuara dhe mbi 20 persona të tjerë të lënduar, ndërkohë që kjo predhe dytë vjen më një herë pas asaj të mbrëmshmes, duke e kthyer kështu qytetin e Kramatorskit një ndër zonat më të targetuara sa i përket ushtrisë ruse. Nga ana tjetër, ne sot patëm mundësi të ishim dhe në një fshat Qasiviar, në një qytet të vogël e cila ndodhet faktikisht mes dy zjarreve, mes predhave të Ukrainës, por edhe atyre të Rusisë. Kjo rikujtojmë dhe një herë se forcat ushtarake, trupat ruse kanë përparuar me fare pranë kësaj qytete dhe ndodhen vetëm 4 kilometra larg kësaj qytete, e cila duhet thënë se është kthyer në një qytet fantazm, nëse mund të themi kështu. Siç mund ta shihni, këto janë bloqet e banimit, të cilat fasadat e tyre janë shkatëruar, ndërkohë që ushtria ka mbërritur këtu dhe me sa duket ka filluar dhe fortifikimin e dritareve, por që situata është mjaft e tensionuar. Vetëm përgjatë ditëve të fundit, 3 ose 4 ditëve të fundit, Kramatorski, qyteti, edhe pse ndodhet, i cili edhe pse ndodhet disa kilometra larg Bakhmut, nuk përdoret më rruga konvencionale ose autostrada, kjo për shkak se forcat ruse ndodhen shumë pranë, por përdoren rrugë të tjera më të shkurtra nëpërmjet fshatrave të cilat të çojnë në Bakhmut, por që është mjaft e vështirë dhe nuk mund të shkohet. Shumica e mediave që ndrojnë në Kramatorsk dhe me sa duket edhe ky qytet tashmë është kthyer në targetin e më të fundit të ushtrisë ruse. Përveç ushtrisë, Jul, dhe atyre pak qytetarëve që të ke mundur edhe të takosh për të marrë një prononcim, çfarë thon, për çfarë lëvizin shumica atyre, për siguruar ndonjë ushqim, medikament dhe më pas ku qëndrojnë, në ato vend strehimet nën toksore apo nuk ka të tilla aty? Shumica e qytetarëve nuk qëndrojnë më në vend strehime, pjesa më e madhe e tyre janë larguar. Rikujtojmë dhe njëherë se Kramatorski ka qenë një qytet i përbërë prej gati 200.000 banorësh, ndërsa sot numërohen vetëm 60.000. Shumica janë të moshuar, të cilët vijnë qëndrojnë në këtë qytet, por tashmë situata është mjaft e tensionuar, kjo edhe nga komunikimi me ushtrinë, të cilët na kanë sugjeruar që të largohemi nga ky qytet pasi bombardimi kanë vijuar në bloqet e banimit. Rikujtojmë dhe njëherë se Rusia pretendon se goditen në baza strategjike, por në të vërtet ky është një blok banimi, ashtu si ishte edhe përgjatë mbrëmjes së djeshme që ndodhe i fare pran apartamentit ton, pjesa më e madhe e dritareve në zonën ku ne banonim edhe ato u thyen, megjithatë duhet thënë se edhe ky shpërthim tani më ndodhet vetëm disa bloqe larg shpërthimit djeshëm, çka e ka vështirësuar situatën, ndaj dhe ushtria u ka kërkuar një pjesë të mirë të mediave që të largohen nga zona pasi mund të ketë dhe shpërthime të tjera ose raketa të tjera të cilat po intensifikohen nga ana e ushtrisë ruse. Zyrtar të ushtrisë Kievit kanë theksuar se situata në Kramatorsk, por edhe pa kilometra më larg në Bakhmut, ka ndryshuar radikalisht ditët e fundit. Kjo të është konfirmuar edhe nga qytetarë, por edhe ushtarë që ti ke mundur të kontaktoshe, me cilët ke mundur të bisedosh këto ditë, pra ka qenë një situatë më e qetë dhe duket se vëmendje tani është te ky qytet në lindje?
Atëherë, sa I përket Bakhmutit, na është konfirmuar se një pjesë e mirë e trupave ruse në të dy krahët e këtij qyteti kanë përparuar dhe janë afruar fare pranë qytetit në të cilën ne ndodheshim sot në Çasiviar, ato ndodhen vetëm 4 kilometra larg kësaj qytetëse, çka ka detyruar shumicën e banorëve që të largohen nga ajo qytetë, por nga ana tjetër është mjaft e vështirë situata në Bakhmut pasi pretendohet se ushtria ruse po përparon me ngadalë, por nga ana tjetër po mendohet se po tenton një rrethim të mundshëm të këtij qyteti, duke përfshirë nga ana tjetër edhe gjithë fshatrat apo dhe qytetat që ndodhen në afërsi të këtij rajoni. Nga ana tjetër, Kramatorski, I cili ndodhet rreth 50 kilometra larg, por siç ju thash, rrugët që përdoren janë rrugë fshati, rrugë ndoshta që të çojnë edhe më shpejt nëpërmjet rrugëve që vet ushtria Ukrainës e ka hapur për artilerinë e saj të rënd. Ky qytet tashmë Kramatorsk është kthyer në një target të intensifikuar nga ana e ushtrisë ruse, e cila që prej mbrëmjes së djeshme që ka hedhur artileri të rëndër, I kujtojmë dhe njëherë predhën një Iskandar, një nga predhat me cilat Rusia pretendon se është një ndër predhat me precizion të lartë, por ndonë se presupozoi që të godite një objekt strategjik, ose ndoshta spitali I cili ndodhet fare pranë blokut banimit, u godit ky I fundit. Pra bloku I banimit duke lënë personat vdekur dhe mbi 20 tjerë të lënduar. Dakord, faleminderit Ul që na solli edhe pamjet e drejtë për drejta. E kishim parë në fakt përgjatë këtyre muajve të raportuara në mediat ndërkombëtare. Sot jemi vet dëshmitar të gjithçkaje, po ndodhe mënyrës se si po përpiqen qytetarët vet banorët që t'i mbjetojnë gjithçkaje. Faleminderit, ritakohemi edhe më tej.